अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. është mirësia e Allahut që për ditës së Allah Taala के फजल से në Gjelsa Salana e Kadianit, po kështu edhe janë disa vende të tjera në botë ku po zhvillohen Gjelsa Salana për ato kuvende vjetore pikërisht në këto ditë. Janë disa vende afrikane ku koha ora është e njëjtë me orën britanike. Madje edhe ky fjalimi që po mbahet këtu është pjesë e programit të Gjelsës së tyre. Dikur Gjelsa Salana zhvillohej vetëm në Kadian. E pastaj me ndarjen e Indis dhe me formimin e Pakistanit, Gjelsa Salana filloi të zhvillohej edhe në Pakistan. Por kundërshtarëve të Ahmediatit u erdhi i rënd se Ahmedianët të përmendnin Allahun dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Prandaj me anë të një ligji u ndalua se Ahmedianët të zinin në goje emrin e Allahut dhe të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe për zbatimin e këtij ligji Ahmedianëve u mohua e drejta për të zhvilluar tubime dhe kuvende, dhe kështu ata, pra kundërshtarët, në përfiturimin e tyre gjoja privuan muslimanët ahmedian nga e drejta e tyre për të përmendur Zotin dhe të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Por kundërshtarët e Ahmediatit nuk dinë se sanksione ligjore mund të nënshtrojnë trupin, por jo shpirtin. Pavarësisht trusnisë dhe mundimit ushtruar mbi ndjenjat tona, dëmit material apo humbjes së jetës, armiku i Ahmediatit nuk mund të arrijë kurrë të na rrëmbejë ose grabis dashurinë dhe besnikërinë tonë ndaj Zotit. Pavarësisht të gjitha mundimeve sfilitëse që ai u shkapton shpirtrave tona apo dëmeve materiale, ai nuk mund të largojë dashurinë ndaj priesit dhe padronit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kundërshtarët tan ndonë se në dukje janë vëllezërit tan në besim që i përmbahen të njëjtit shahadet, por në habisin kur pretendojnë për besnikërinë e tyre ndaj besimit, sepse në vend që të shprehin gëzim dhe kënaqësi, se në xhirin e umetit ekzistua ka edhe një grup i cili jo vetëm që betohet për të sakrifikuar gjithçka për hir të këtij shahadeti, madje ai e ka vërtetuar këtë edhe me vepra.
Madje dashuria ndaj shahadetit është rënjosur thellë në zemrën e çdo fëmijë të tyre. Megjithatë, ata prapse prap bëjnë të gjitha përpjekje për të na ndaluar të drejtën tonë që ti përulemi këtij shahadeti dhe ti bindemi dhe ti nënshtrohemi këtij shahadeti. Çdo kush me një mendje të shëndosh dhe një intelekt të paanshëm do të cilësonte këto përpjekje shtrënguese jo si kundërshtim i Ahmediatit, por i vet Islamit. Çdo vit muaj dhjetor vjen duke u sjell vërshimin e ndjenjave të fuqishme ahmedianëve të Pakistanit. Pra ato ndjenja që lidhen me nostalgjinë e Gjelsa Salanës. Allah mund soft që të derdhin ndjenjat e tyre para Zotit në lot dhe i baft ata që të tërheqin mëshirën e Zotit dhe i shndroft në një rëket të rrëmbyer që përmbyt çdo kundërshtim, çdo shtrëngim dhe çdo mundim si fije kashte. Allah mund soft edhe ahmedianëve të Pakistanit të përfitojnë nga këto bekime, për të cilave po përfitojnë të tjerët. Siç e kam thënë që kjo gjelse zhvillohej fillimisht vetëm në Kadian. Dhe pastaj duke dalë nga Kadiani filloi të zhvillohej në Rabwa, në Pakistan. Por kur u vendosën sanksione kundër xhamatit në Rabwa dhe kundërshtarët kujtuan se duke pasur mbështetje nga autoritetet në pushtet dhe duke vendosur kufizime dhe duke vendosur barjera para xhamatit, ata do të frenonin hecurinë e xhamatit. Por çfarë ndodhi? Siç kam thënë, që këto gjelse sot po zhvillohen gati në të gjitha vendet e botës. Dhe gjatë gjithë vitit, sipas mundësisë dhe sipas kushteve të atyre vendeve, kudo ku ekziston xhamati, në përgjithësi zhvillohen këto tubime, këto kuvende shpirtërore Gjelsa Salana. Pra, sikur sistemi i Gjelsës i themeluar nga vetë Mesihu premtuar selam ka arritur statusin ndërkombëtar. Dhe edhe ato pak vende ku fillimisht zhvillohej Gjelsa Salana, në kohën kur zhvillohej Gjelsa Salana edhe në Pakistan, edhe ato vende kanë shndruar këto kuvende shpirtërore në përmasa shumë të mëdha. Madje përpos këtyre vendeve janë shtuar edhe mjaft vende të reja ku ekziston xhamati dhe ku zhvillohen këtë Gjelsa Salana. Madje në këto Gjelsa Salana nuk marrin pjesë vetëm muslimanët ahmedian, por edhe liderët botror, liderët politik dhe përfaqësuesit e feve të ndryshme gjithashtu marrin pjesë. Madje edhe personalitetet të shuara musliman që janë të paanshëm dhe kanë një shpirt fisnik, gjithashtu marrin pjesë në Gjelsa Salana. Pra ata e përshkruajnë Gjelsën si një eveniment ku i manifestohet botës Islami i vërtet. Pra ata ishin të detyruar të nxjerrin këto përfundime, sepse bota po mëson se vetëm përmes xhamatit musliman Ahmedia ata po mësojnë Islamin e vërtet dhe po mësojnë mësime të Islamit. Pra kjo është gjithçka që ndodh, kjo ishte parasaktuar nga Zoti i Lartësuar. Edhe vetë Mesihu premtuar selam kishte deklaruar qartësisht, duke thënë që mos i konsideroni këtë mbledhje si kuvendje të tjera të zakonshme, sepse ajo bazohet plotësisht në mbështetjen e së vërtetës dhe përhapjen e mesazhit të Islamit. Pra, pikërisht kjo është ai kuvend përmes të cilit Zoti do të lartësonte flamurin e Islamit anë mban botës, sepse
ata që do të marrin pjesë në këtë gjelse do të mësonin gjithçka që do t'i shërbente për të sjellë një ndryshim rrënjësor në gjendjen e tyre intelektuale, mendore dhe shpirtërore. Dhe pastaj ky revolucion shpirtëror dhe në praktik pra intelektual dhe shpirtëror, duke i shfaqur botës bukurinë dhe epërsinë e tij, do të provojë përsosmërinë, epërsinë dhe hishmërinë e Islamit mbi të gjitha fetë të tjera. Pra, këto nuk janë thjesht përpjekje njerëzore, po është mbështetja e fuqishme e Zotit të Lartësuar, e cila po realizon këto ndryshime. Mesihu premtuar selam gjithashtu duke sqaruar ka thënë, gurthemelin e këtij xhamati e ka vënë vetë Zoti i Lartësuar, dhe ai ka përgatitur kombe të tjera për të, të cilat së shpejti do të bashkohen me të. Sepse kjo është vepra e atij Zoti, i cili është i plot fuqishëm për çdo gjë. Po afrohet koha, madje është shumë afër kur kësaj feje nuk do t'i mbeten as gjurmat e naturalizmit, e as shenjat e fanatikëve të natyrës, e as kundërshtar bestyt ose mohuesit e mrekullive, dhe as ata që përzihen transmetime të dëmshme të pakuptimta që i kundërvihen Kuranit. Zoti ka zgjedhur rrugën e mesme për këtë popull mesatar, po atë rrugë të cilën e tregoi Kurani dhe të cilën i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u mësoi sahabëve. Po ai hidajet të cilin e kanë arritur, të cilin e kanë arritur të secilit qysh për e fillimit. Kjo do të ndodhë dhe me siguri do të ndodhë. Ai që ka vesh le të dëgjojë, dhe të bekuarit qofshin ata të cilëve u çelet kjo rrugë. Pra, kjo kuvend dhe kjo gjelse sigurisht duhet të jetë mjet për të ndërsjellë revolucion në gjendjen e njerëzit. Në botë zhvillohen mjaft gjelse. Në mjaft vende të botës zhvillohen këto gjelse, ku marrin pjesë kombe dhe popull të ndryshëm. Pra, në Afrikë, kur zhvillohen këto gjelse, këto kuvende, aty afrikanët marrin pjesë. Në lindjen e largët marrin pjesë banorët e atyre vendeve. Po kështu edhe në Evropë, edhe në Amerikë, mjaft njerëz marrin pjesë në këto kuvende. Ndër këta popull janë edhe arab, të cilët sipas fjalëve të Mesihut të premtuar selam, që tregojnë mbështetjen e fuqishme të Zotit të Lartësuar, që janë po këta popull që ishin përgatitur për të marrë pjesë dhe për të bashkuar në këto kuvende shpirtërore. Pra, kombe dhe popull të ndryshëm duke u bashkuar dhe duke u lidhur në beslidhjen e Mesihut të premtuar selam, po vërtetojnë përmbushjen e kësaj profecie. Dhe sot në këtë kuvend që po zhvillohet në Kadian janë 31 vende që janë përfaqësuar nga antarë të xhamatit. Pra janë 31 shtete që kanë përfaqësuar kanë përfaqësi në këtë gjelse. Ka përfaqësim edhe nga Afrika, edhe nga Azia, edhe nga Arabat, edhe nga Persianët. Edhe Amerika është përfaqësuar, edhe Evropa është përfaqësuar, edhe Australia, edhe lindja e largët, edhe vendet e oqeanit. Pra, duke përcaktuar dhe duke vendosur sanksione, kundërshtarët kujtuan që ata kanë dhënë një goditje të fortë Ahmediatit, por ai është ignorant dhe nuk kupton që ai i cili kishte deklaruar se është imami i kësaj kohe dhe kishte deklaruar që është Mesih i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai nuk kishte thënë që unë e kam themeluar këtë xhamat. Përkundrazi, ai kishte thënë që është gurthemelin e këtij xhamati e ka vënë vetë Zoti i Lartësuar. Pra, në qoftë se kundërshtarët e Ahmediatit kanë guxim, atëherë ata ballafaqohen me Zotin, por le të dinë që të dashurit e Mesihut premtuar selam është
i dashur i Zotit. Edhe Zoti i lartësuar ka mbështetur misionin e tij me mbështetje të fuqishme, me ndihmë të fuqishme. Dhe pikërisht ai Zoti e bëri këtë sepse ai vet ka dërguar Mesionin e Premtuar selam për të vendosur madhështinë dhe epërsinë e kësaj feje në këtë kohë. Prandaj kundërshtarët duhet të kushtojnë vëmendje edhe këtij vargu të Mesionit e Premtuar selam, i cili është në gjuhën urdu. Ai thot: "E meri badkhwah karna hosh, karke muj pe var." Se o keqdashsi, mendo mirë para se të mos sulmosh mua. Pra edhe kundërshtarët duhet të dinë që edhe këto mundime dhe vështirësi dhe shtrëngime që u shkaktohen ahmedianëve, antarëve të xhamatit, nuk mund të shfarosin xhamatin, nuk mund të zhdukin xhamatin. Ata mund të shkaktojnë dëme vetëm pak antarëve, disa antarëve të xhamatit. Por xhamati i cili është i mbështetur dhe ndihmuar nga Zoti i lartësuar dhe i cili është themeluar me mbështetjen e Zotit të lartësuar, si mund të pasojë dëme nga dora e tyre? Pra, jo vetëm një shtet, nëse bashkohen të gjitha shtetet e botës, ata prapë mund të zhdukin xhamatin, inshallah. Sepse ky është ai xhamat i cili synon të rivendos fen e përsosur dhe të përkryer për Zotit dhe mësimet të vërteta të kësaj feje të vërteta, duke i pastruar nga të gjitha ekstremet dhe duke rikthyer në formën e saj origjinale, ashtu siç e kishte sjell prisi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me deklaratën e tij që çfarë është ky xhamat, Mesiu premtuar selam ka thënë në një vend se asnjë fuqi botërore nuk mund të shkaktojë asnjë dëm këtij xhamati. Ai thot: "Vepra që synon të shfaq fuqinë e Allahut të lartësuar dhe bekimet e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam dhe të jetë themeluar vetë nga dora e Zotit, atëherë ata i ruajnë vetë engjëjt. A ka kush që të guxojë për të shkatruar atë? Të dini, nëse xhamati im të jetë batakçillëk apo drezi apo mashtrim, atëherë ai do të zhduket plotësisht. Pra, nëse xhamati të jetë vetë mashtrim, atëherë do të zhduket vetvetiu. Por nëse është prej Zotit dhe sigurisht ai buron për e tij, atëherë ndon se e gjithë i kundërvihet. Ndon se e gjithë bota i kundërvihet, ai prapë do të shtohet dhe do të rritet. Dhe engjëjt do ta mbrojnë atë. Madje nëse mbetem plotësisht i vetmuar në detyrën time dhe as edhe një person nuk më përkrah, unë sërish jam i bindur se ky xhamat do të triumfojë. Pra këto janë fjalët e Mesihut të premtuar selam, shumë të fuqishme, plot patos, që ai ka parashtruar duke vendosur Zotin, duke konsideruar Zotin si dëshmitar për profecinë që ai parashtron. Pra si mundet që kundërshtarët me përpjekjet e tyre të shkaktojnë dëm këtij xhamati? Por përpos kësaj, ne duhet të dimë që edhe ne kemi disa përgjegjësi dhe detyra shumë të rëndësishme. Ne kur zhvillojmë këto kuvende, ne që jemi pjesëtar të këtij xhamati, duhet të dimë që as ky xhamat nuk është i zakonshëm e as këto kuvende të cilat ka themeluar vetë Mesihu premtuar selam nuk janë të zakonshme. Madje as edhe emri që përdor një antar i xhamatit duke quajtur veten Ahmedian nuk është një status i zakonshëm, por është një përgjegjësi e jashtëzakonshme që ka çdo musliman Ahmedian. Pra Mesihu premtuar selam ka thënë që nëse dikush është i dobët, atëherë le të ndahet. Madje nëse e gjithë bota më braktis, Zoti do të më mbështetës. Dhe kjo është premtimi i Zotit. Prandaj Ahmedianët, muslimanët Ahmedian kanë një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Madje kjo është përgjegjësi e çdo muslimani Ahmedian, që duke u antarësuar në xhamat, duke bërë bet, duke u betuar në dorën e Mesihut të premtuar selam, ai duhet të jetë pjesëtar i mbështetjes së fuqishme të Zotit të lartësuar dhe të ndërsjell, të ndërmarrë një revolucion
të fuqishëm brenda vetvetes, që është domosdoshme për të gjithë ata që kanë pranuar Mesunin e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk na mjafton vetëm pjesëmarrja në këtë gjelse, por kemi nevojë për të shtruar kontrollin mbi vetveten. Ne duhet të jemi pjesëtar të atyre njerëzve të cilat trashëgojnë lutjet, të cilat trashëgojnë bekimet që janë përmendur në lutjet e Mesihut e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit kur më shkruajnë mua, ata më shkruajnë që lutuni që ne duke marrë pjesë në këto gjelse, në këto kuvende, edhe ne të trashëgojmë edhe të fitojmë bekimet e atyre lutjeve që ka bërë Mesihut e Premtuar sallallahu alaihi wasallam. A u mjafton vetëm pjesëmarrja në këto kuvende për të trashëguar këto bekime që janë përmendur në këto lutje? Vetëm të qëndrojmë për 3 ose 4 orë, edhe të dëgjojmë seancën dhe programin e gjelsës, të ngrejmë disa slogane dhe mbaroj puna? Jo. Siç kam thënë, që për të trashëguar këto lutje dhe për të merituar këto bekime, ne kemi nevojë të ushtrojmë kontrollin ndaj vetvetes. Se gjithçka që kemi dëgjuar apo mjedisi që na ngjall këto ndjenja është i përkohshëm apo i përhershëm. Nëse kjo gjelse na ka lënë këto përshtypje dhe kur ngrihemi nga ky kuvend, ne qohemi me këtë betim se do të përpiqemi me të gjitha aftësitë tona për të arritur ato nivele të cilat na ka përcaktuar Zoti i lartësuar, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Mesihu premtuar salam. Atëherë ne do të jemi trashëgimtar dhe do të jemi për atyre që meritojmë bekimet e këtyre lutjeve. Përndryshe do të jetë njësoj sikur që çfarë do të qoftë, thot Zoti, ne prap nuk kemi për të bërë asgjë. Ne nuk kemi për të pranuar dhe për t'u bindur, për t'u bindur ty. Allah thot, falyastajibu li. Pra, le të ma binden mua. Në qoftë se duan që lutjet e tyre të pranohen ose të përfitojnë nga bekimet e lutjeve, atëherë le të ma binden mua. Pra, përpjekja për të ndërcjellë një revolucion shpirtëror në veten tonë dhe lutje për të arritur atë do të na bëjnë trashëgimtar të atyre bekimeve për të cilat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam ishte lutur. Pra, përpjekja dhe lutje, të dyja këto elemente janë mjaft të rëndësishme, me qëllim që të arrijmë dhe të bëhemi trashëgimtar të lutjeve të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke u bërë trashëgimtar të këtyre lutjeve, ne do të bëhemi që meritojnë mirësitë e Zotit të lartësuar. Kur Allah thotë që bindjuni, nënshtrojuni dhe atëherë cilat janë ato porosi për të cilëve ne duhet të bindemi, të cilëve ne duhet të nënshtrohemi. Pra ato porosi ne të gjithë i dim, janë ato porosi që janë përmendur në Kur'anin famlar nga fillimi deri në fund. Dhe Zoti i lartësuar në bëri mirësi, në favorizoi duke dërguar imamin e kësaj kohe, i cili na shpjegoi edhe esencën dhe thellësinë dhe rëndësinë e këtyre porosive. Pra, nuk na mbetet asnjë arsye për të mohuar dhe për të anashkaluar këto porosi. Mesihu premtuar salam në lidhje me gjelsën, në qoftë na ka tërhequr vëmendje për të përmbushur të drejtën e Zotit, ai gjithashtu na ka kërkuar që ti përpiqemi për të përmbushur edhe të drejtat e njerëzve. Ai duke u drejtuar atyre pjesëtarëve të gjelsës, ka thënë që pasi që ai u ka tërhequr vëmendje antarëve për mirësi, druajtje, devotshmëri dhe fesnikëri, ai me një mallëngjim të fortë pret që ndjekësit e tij të bëhen shembullor në dhemshuri, zemërbardhësi, dashuri dhe harmoni të ndërsjellë, të shfaqin për ulësi, të ushqehen me një shpirt sakrificë për njëri tjetrin dhe të përvetësojnë nivele të larta të sinqeritetit
të drejtësisë, ये बातें अल्लाह ताला के të rinë larg përgojimit ashpërsa ne ka nevojë që të kontrollojë vetveten, që të analizojë vetveten, që a është i pajisur me këto virtute, me këto veti, a jemi shembullor apo jo? A jemi të gatshëm dhe shembullor dhe model për të sakrifikuar për njëri tjetrin? A gjendemi në ato standarde, në ato nivele të përullësisë dhe modestisë që të cilat na pret Mesih premtues selam, të cilat janë përmendur në Kur'anin famlar, modelin e së cilës ne gjejmë edhe në jetën e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se jo, atëherë ne kur nuk mund të marrim pjesë për të bërë trashëgimtar të lutjeve të Mesihut premtues selam, as për të tërhequr mirësitë e Zotit të lartësuar. Në këtë mënyrë përpjekjet tona do të jenë të pamjaftueshme dhe edhe pse pritshmërinë e kemi shumë të lartë, pra të gjithë ata që marrin pjesë në këto kuvende, në këto gjelsa, në vendet të ndryshme të botës, kudo ku xhamati zhvillon këto gjelse dhe veçanërisht ata që marrin pjesë në gjelsën e Kadianit, në qytetin dhe në vendlindjen e Mesihut premtues selam, në këtë qytet të bekuar, ata duhet të ndjejnë dhimbjen e Mesihut premtues selam, duhet të ndjejnë, duhet të përjetojnë veçanërisht këtë pikëllim dhe këtë dhimbje që kishte Mesihut premtues selam, të cilën ai e shprehu edhe para pjesëtarëve të gjelsës. Në qoftë se ne me të vërtet duam të bëhemi trashëgimtar të këtyre lutjeve, atëherë ne duhet të veprojmë ashtu siç na ka pritur Mesihut premtues selam. Ne shohim edhe në marrëdhënie shoqërore, marrëdhënie familjare, që vetëm ata fëmijë përfitojnë nga afërsia dhe nga lutjet e prindërve, të cilët u binden atyre dhe u shërben më së shumti dhe janë të gatshëm edhe në bindje, edhe në nënshtrimin ndaj prindërve. Prandaj edhe në këtë lidhje që kemi ne me Mesihun premtuar alayhis salam, frutat më të shijshme do të përfitojnë vetëm ata që janë më të avancuar në këtë lidhje dashurie, me këtë lidhje shpirtërore me Mesihun premtuar alayhis salam. Madje bekimet e këtyre tubimeve janë një thesar që do të vijojë të rezatojë bukurinë dhe bekime deri në fund të kiametit. Pra janë me fat të gjithë ata që përfitojnë nga këto lutje. Tani do të parashtroj disa porosi të Mesihut premtues selam, në të cilat ai parashtron pritshmërinë e tij nga antarët e xhamatit. Ai në një vend shkruan: nëse xhamati yun me të vërtet synon të bëhet xhamat, atëherë ai duhet të pranojë një lloj vdekje, duke u ruajtur nga të gjitha çështjet epshore dhe interesat personale, dhe e përsin t'i kushtojë vetëm Zotit, karshi të gjitha çështjeve të tjera. Mjaft veprime që bëhen vetëm për reklam dhe vetëm për dukje dhe shumë sjellje të ligta e shkatrojnë njeriu. Pastaj thot, keni druajtje në lidhje me shfaqjen e ndjenjave. Thot, keni druajtje në lidhje me shfaqjen e ndjenjave. Nëse ju takon një person i panjohur dhe ai ju bën sehir dhe vazhgon moralet dhe sjelljet tuaja dhe përkushtimin tuaj ndaj porosive të Zotit, atëherë në qoftë se ato nuk janë në nivelin e duhur, atëherë ai devijohet dhe ngatrohet nëpërmjet jush. Pra fal sjelljes suaj, ai largohet nga besimi. Prandaj keni parasysh edhe këtë çështje. Pastaj thot, Kurani famlar deklaron: "Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin." Do të thënë ai që vret një njeri të pafajshëm, sikur të ketë vrarë mbar njerëzimin. Prandaj edhe unë
them se nëse dikush nuk sillet me dëmshuri me vllajën e vet, atëherë ai sikur nuk është sjell mirë me gjithë botën. Mos e doni jetën aq shumë saqë të prishet besimi. Nëse edhe ky xhamat, të cilin Zoti ka dashur të jetë shembullor, poson këtë gjendje ku i mungon vllazëria dhe dëmshuria, atëherë kjo do të jetë një fatkeqësi e rëndë. Unë sinqerisht ju them se dunjaja nuk mund të bashkohet me besimin, vetëse si shërbëtore, por kurse si jo si ortake. Kur nuk kemi dëgjuar se njeriu që gëzon lidhje të sinqertë me Allahun të lyp një copë buke. Pra nuk detyrohet dhe nuk shtrëngohet që të lyp bukë nga dikush. Përkundrazi, Zoti e begaton dhe mëshiron edhe evlatin e tij. Pastaj thot, antarët e xhamatit ton le të mësojnë se vetëm ai do të konsiderohet antar i këtij xhamati, i cili në përputhje me zotimin e betit i jep përparësi besimit karshi dunjas. Nëse njeriu i përmbahet këtij zotimi dhe bën përpjekje në drejtim të Zotit, atëherë edhe Zoti i jep fuqi. Pastaj me një dhimbje të thella i thot, antarët e xhamatit ton duhet të jenë të tillë që mos kënaqen vetëm me fjalë, por të përmbushin qëllimin thelbësor të betit. Ju s'mund të fitoni kënaqësinë e Zotit përmes koncepteve ideologjike, por duhen ndryshime rrënjësore në brendësinë tuaj. Nëse ju mungon një ndryshim brendësor, atëherë nuk mbetet asnjë dallim midis jush dhe të tjerëve. Përpiquni për të nënshtruar këtij ndryshimi të pastër shpirtëror. Lutuni në namazet tuaja dhe përmes sadakas dhe shpenzimit në rrugt të Zotit, dhe çfarë mjeti tjetër? Dhe me çfarë do mjeti tjetër? Angazhohuni në këtë përpjekje, walladhina jahadu fina. Pra këto janë ato këshilla, ato porosi që unë i kam përzgjedhur nga shkrimet e Mesut e Premtullah selam, që ai u bëri antarëve për zhvillimin e tyre shpirtëror dhe moral. Ne gjithmonë do të kemi këto këshilla para nesh dhe duhet të bëjmë përpjekje të sinqerta për të sjellë ndryshim të qartë midis nesh dhe midis të tjerëve. Përndryshe ne nuk kemi arritur qëllimin e betit. Mesih Premtullah selam ka qartësuar që vetëm progresi intelektual apo njohuri rreth çështjeve konceptuale nuk mjaftojnë, ose këto nuk mjaftojnë për të tërhequr kënaqësinë e Zotit. Pra nuk mjafton vetëm dituri, sigurisht ka rëndësi edhe progresi intelektual dhe njohuria e thellë, por për të kënaqur Zotin dhe për të fituar pëlqimin e Zotit të lartësuar, ne kemi nevojë për progres praktik. Pra ne kemi nevojë për të shfaqur zhvillim në veprat tona dhe në sjelljen tonë. Ne kemi nevojë për të ndryshuar gjendjen tonë dhe kemi nevojë për të zbatuar këtë porosi në jetën tonë. Dhe kemi nevojë që të bashkohemi atyre njerëzve për të cilat Allah thot walladhina jahadu fina. Pra janë këta njerëz që bëjnë përpjekje për të na takuar. Ata realizojnë këtë përpjekje duke sakrifikuar veten përmes lutjes, përmes namazeve, përmes lëmoshës, përmes sadakas dhe përmes çfarë do lloj metode tjetër që e kënaq Zotin, që e tërheq pëlqimin e Zotit. Pra të tillë janë ata njerëz që Zoti duke parë përpëlitjen dhe dëshirën e tyre të zjarrt për të thot lanahdiyanhum subulana, që ne sigurisht do t'u tregojmë atyre rrugën drejt nesh. Pra për të fituar afërsinë e Zotit të lartësuar, kemi nevojë për të bërë përpjekje të sinqerta dhe vetëm atëherë ne mund ta fitojmë dhe mund të meritojmë afërsinë e Zotit të lartësuar. Pra kemi nevojë që të bëhemi trashëgimtar të lutjeve të dashurve të Zotit të lartësuar, sepse edhe duke përfituar
duke përfituar nga lutjet e tyre ne mund të bëhemi për atyre që janë në afër që janë më pranë Zotit. Pra këto gjelse na mundsojnë, në japin një mundësi, në mundsojnë një mjedis që është i përshtatshëm për pranimin e lutjeve. Prandaj duke kontrolluar veten tonë, duke analizuar gjendjen tonë shpirtërore dhe duke parë se me të vërtet jemi duke përmbushur të drejtat karshi Zotit dhe të drejtat ndaj njerëzve dhe duke bërë përpjekje për të lartësuar këto nivele, ne mund të bëjmë përpjekje reale duke hedhur hapa në rrugën që na çon drejt Zotit. Allahu na mundsof. Kërkesa tjetër që lidhet me këtë gjelse që dua të drejtohem atyre që kanë marrë pjesë në gjelsën e Kadianit, veçanërisht ata duhet të dinë se Mesihu premtues selam në porosit që kishte parashtruar për pjesëmarrësit e gjelsës kishte kërkuar që edhe ata kur vinë për të marrë pjesë në gjelsat të marrin me vete edhe rrobat të përshtatshme dimrore, edhe dyshek ose jorgan. Prandaj ata që pra jetojnë në Indi, banorët e Indis, veçanërisht mund t'i zbatojnë këto porosi. Madje ata duhet të zbatojnë. Dhe jo vetëm ata, por edhe pakistanezët që vinë për të marrë pjesë në këtë gjelse, duhet t'i zbatojnë këto porosi. Ndonse deri në një farë mënyrë janë mundsuar edhe dyshek, edhe jorgan për pjesëmarrësit e gjelsës. Megjithatë, ata që vinë nga India, nga xhamatet e Indis, nuk duhet të presin që mund të kenë kushte komode për të. Ata që vinë nga jashtë duhet të marrin me vete edhe rroba të ngrohta, dimrore. Edhe unë mendoj që dhe uroj që ata do të kishin marrë me vete, sepse sigurisht koha është e ftohtë edhe duke parë kushtet atmosferike, ata do të kishin marrë me vete edhe rroba të përshtatshme. Ata gjithashtu duhet të mendojnë që duhet të kujdesen edhe për këtë fakt që në vend që të kërkojnë dhe dyshek apo jorgane dimrore apo të kërkojnë dhomë me nxehje, me ngrohje, me sistem ngrohje apo vende të tilla të përshtatshme, ata edhe kur flenë duhet të përdorin rroba dimrore, të trasha, edhe që të mos mbetet ndonjë mundësi për të ankuar, që nuk gjetëm asnjë dyshek apo nuk kemi gjetur jorgan të trash apo dhoma është mjaft e ftohtë. Tani me ndryshimin e kushteve klimatike, tashmë dimri nuk është aq i ashpër siç ka qenë përpara. Pra po ndryshon klima kudo në botë, edhe aty ka pasur ndryshime në kushtet klimatike. Sigurisht është mjedisja shumë i mjegullt, por temperatura dimrore, siç është në përgjithësi, ka pasur shumë ndryshime. Musafirët vinin edhe përpara, edhe ata sakrifikonin. Qëllimi kryesor duhet të jetë për të fituar nga mjedisi shpirtëror dhe duhet të jemi të kujdesshëm për të duke kushtuar vëmendje tek gjendja jonë morale dhe shpirtërore. Ne duhet të bëjmë përpjekje për të tërhequr mirësinë e Zotit dhe mëshirën e Zotit të lartësuar. Edhe ata që shkojnë nga Evropa, ndoshta do të ndihen ftohtë, sepse ata kanë mundësi me sistem qendror të ngrohjes në shtëpitë e tyre, madje edhe ata njerëz që janë të mirë nga ana ekonomike, edhe
ndoshta kërkojnë për sistemin e ngrohjes ose për rroba të trasha dimrore ose për dhoma të tilla, duhet të dinë që gjithçka që ofrohet nga administrata e Gjelses duhet të jenë të kënaqur me të, duhet të durojnë dhe duhet të shprehin mirënjohje dhe duhet të thonë alhamdulillah për gjithçka që ofrohet atyre. Po edhe ashtu edhe xhamati duhet që angazhohen për antarët e tyre për pjesëmarrjen në këtë gjelse, duhet të përpilojnë listën e musafirëve me kohë, me qëllim që edhe të lajmërojnë dhe të njoftojnë antarët e tyre për kushtet edhe që gjenden atje në Kadian, që të mos kenë ndonjë ankesë apo pakënaqësi. Unë kam parë dhe kam bërë vërejtje që xhamatet jashtë harxojnë mjaft kohë në përgatitjen e këtyre listave edhe veprojnë me protestë. Prandaj tani duhet të jenë të kujdesshëm në këtë pikpamje dhe madje disa njerëz fillojnë të kërkojnë të bëjnë kërkesa që nuk janë të lehta për t'i plotësuar dhe kërkojnë vende, kërkojnë dhoma të saktuara, vende të veçanta për të strehuar, që nuk është kjo një sjellje e drejtë. Gjithçka që ofrohet nga xhamati duhet të veprojnë dhe sillen me vetëpërmbajtje dhe me kënaqësi. Alhamdulillah tani në xhamat në Kadian xhamati ka organizuar përqendrimin për strehimin e afërsisht 15 deri 20.000 persona musafir dhe kushtet janë relativisht të mira, janë komode. Megjithatë ata njerëz që vajnë nga ndonjë sëmundje ose për kushte të tjera të saktuara ose për shkak të moshës kanë vështirësi, është më mirë për ta që të mos marrin pjesë në këtë gjelse, sepse sigurisht pjesëmarrja në këtë gjelse edhe përfitimi nga mjedisi i gjelses kërkon sakrifica dhe Mesih premtues selam edhe ato nivele që kishte parashtruar dhe kishte përshkruar për pjesëmarrësit, për musafirët, kur ne i shohim, ne habitemi. Ai kishte thënë që duhet të jetë njësoj trajtim për të gjithë musafirët. Prandaj ata që kërkojnë dhe bëjnë kërkesa të veçanta nuk duhen toleruar. Kudo, madje unë them që edhe kudo që zhvillohen gjelsa, duhet të jenë njësi, të gjithë musafirët duhen trajtuar në të njëjtën mënyrë. Edhe në Kadian sigurisht kushtet e strehimit e akomodimit janë përmirësuar mjaft mirë, edhe sipas fjalëve të shpalljes që Zoti i bëri Mesihut premtues selam se wasir makanaka, pra zgjeroi vendin tënd, shtëpinë tënde, edhe përmbushjen e këtij premtimi e shohin të gjithë ata vizitorë që shkojnë vit pas viti në Kadian, se Zoti vazhdon të zgjerojë vendet tona edhe hapësirën tonë dhe shtëpitë tona, edhe administrata ka bërë përpjekje të mjaftueshme edhe për të krijuar kushte komode për të gjithë. Megjithatë, kur bëhen përgatitje për masa aq të mëdha, sigurisht mbeten edhe mangësira. Prandaj ata musafir që janë mësuar me kërkesa, në qoftë edhe pse ata përballen me vështirësi, ata duhet të bashkëpunojnë me administratën dhe duhet të siç kam thënë që duhet të jenë të kënaqur që Zoti ju ka mundsuar që të vinë në qytetin e vendlindjen e Mesihut premtues selam, po përfitojnë nga bekimet e kësaj vizite. Prandaj siç kam thënë që në vend që të kërkojnë kushte komode, ata duhet të kërkojnë ato çështje dhe ato synime, ato qëllime që na ka përcaktuar Mesihut premtues selam.
Unë them që me mëshirën e Zotit të lartësuar, përveç disa rasteve, shumica e pjesëmarrësve të xhelses shprehin përullësinë, shprehin modestinë, besnikrinë dhe sinqeritetin e tyre. Qofshin ata që vinë nga Rusia apo nga Amerika, nga Evropa, të gjithë kur vinë duke vizituar qytetin e Mesihut të Premtuar selam, kur më dërgojnë për shtypjet e tyre, tregojnë një ndjesi, një përjetim të veçantë shpirtëror dhe kjo vizitë u shkakton një përshtypje të çuditshme dhe pra të gjithë ata duhet të pjesëmarrësit duhet të përfitojnë dhe duhet të zhyten në mjedisin, në atmosferën shpirtërore të xhelses, duhet të kalojnë kohën e tyre në lutje dhe aty ku luten për besimin, për bindjen e tyre, ata duhet të luten edhe për progresin, për zhvillimin e xhamatit, për lidhjen e antarëve me sistemin e kalifatit dhe për përforcimin e lidhjes së tyre me xhamatin dhe me kalifatin. Prandaj duhet të luten shumë edhe për këtë çështje. Mesihu Premtuar selam ka vendosur, ka përcaktuar pritshmëri shumë të lartë nga antarët e xhamatit. Ne duhet të lutemi edhe për t'i arritur ato pritshmëri. Madje lutjet e besimtarëve janë mbështetëse për njëri tjetrin. Prandaj duhet të lutuni edhe për xhamatin, edhe për kalifin e kohës dhe Allahu na mundsoft që të trashëgojmë dhe të përfitojmë nga bekimet e këtyre lutjeve, inshallah. Pra, do të lutuni edhe për dështimin e të gjitha përpjekjeve të kundërshtarëve, për mbarvajtjen e xhelsës dhe për përmbushjen dhe për misionin të Mesihut të Premtuar selam dhe pikërisht do të kaloni kohën tuaj në lutje, në përmendjen e Zotit dhe vetëm atëherë ju mund të arrini qëllimin e Zotit të lartë e kësaj xhelse. Pas namazeve do të udhëhet një xhenaze në mungesë që i përket një misionarit ton, Ahmed Shamsher Suqia Sahib, i cili ka ndruar jetë me datën 24 dhjetor 2014. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte lindur në vitin 1933 dhe babai i tij kishte shërbyer si presidenti i xhamatit dhe kishte në vitin 1952 kishte mbaruar shkollën e mesme dhe në vitin 1000 edhe pastaj filloi punë në administratën civile me detyrën e inspektor tatimesh. Njëherë në vitin 1962 gjatë vizitës në Rabwa në Pakistan, ai shprehu dëshirë për të dedikuar jetën për hir të xhamatit, edhe kështu ai u regjistrua në institucionin e teologjisë në Rabwa në Pakistan, edhe në vitin 1966 ai përfundoi studimet dhe pastaj u kthye në Mauritius dhe filloi të shërbente aty si misionar dhe nga korrik 1967 deri në shtator të vitit 1967 ai shërbeu në bregun e Fillishtit në Afrikë si misionar, pastaj qëndroi në Rabwa për pak kohë, pastaj u rikthye në mars të vitit 1978 në bregun e Fillishtit, pastaj ai u transferua në Benin dhe në vitin 1987 ai doli në pension pas një shërbimi të gjatë. Ai përktheu mjaft fjalime të kalifëve edhe bëri edhe disa punë shkencore për xhamatin, për literaturën e xhamatit, edhe shërbeu në kushte shumë të vështira të Afrikës. Ishte njëri shumë i thjeshtë, shumë modest, edhe gjithmonë sëlle me kënaqësi, ishte njëri që shumë i ditur.
vetëm para disa muaj para vdekjes kishte shpenzuar me heshtje, duke pa i treguar askujt, kishte kontribuar 4.500 euro për ndërtimin e xhamis në bregun e Filldishtit. Një antar, një ahmedian kishte nevojë për ndihmë, edhe kur askush nuk e ofroi ndihmë, dhe kur ai mësoi për vështirësinë e tij, ai më njëherë ja mundsoi nevojat e tij. Allahu i lartësoft shkallat shpirtërore dhe i mëshiroft, dhe inshallah pas namazeve un do t'ju udhëheq namazin e xhenazes. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.